Skuadra e Renovës do të forcoj dhe më shumë mes fushën, duke angazhuar futbolistin Amir Kahrimanovic, i cili luan në pozitën e mes fushës dhe është 22 vjeqar, nërsa aktualisht është pjesë e ekipit të Dravas në Sloveni. Mes fushori Kroat ka luajtur për Wolfsburgun, Dubravën, Sazvete, Studenski Grad dhe kategori të reja të Dinamo Zagrebit. A i disa dit është duke stërvitur me ekipin Bardhë Kaltërit dhe është në pritje të dokumenteve që zyrtarisht të bëhet pjesë e Renovës. Skuadra e Renovës deri më tani ka promovuar vetëm Fisnik Zukën si përforcim i ri në merkaton e dimrit, ndërsa nga skuadra është larguar vetëm Argjend Gafuri. Ekipi më 20 janar udhëton në Ohër, ku do të zhvillon fazën e dytë të përgatitjeve dhe do të zhvilloj 4 ndeshje kontrolluese.